Republika e Kosovës, Qeveria e Republikës Kosovës, pa dyshim që mbështet sovranitetin, pavarësinë dhe integritetin territorial të Ukrainës. Dhe sikurse deri më tani edhe në vijim, ne do të jemi për herë të bashkërenduar me Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me NATO. Mendimi jam është se na kena ka përcyer një farë krize për para të luftës, nuk kena qef me pos cash asat jenë venin e Ukrajinës, kem qef me pos pashe,